Ani është momenti të njihemi me një nga antarët e listës e këshillit bashkiak për PS-n, ë? Ekzistojnë vërtet ta. Po, është një djalë i ri, drejtor 31 vjeç. Si. Pika ti e fortë është gjuha. Për të folur apo për të lëpirë? Të gjitha. Për 8 vite, aq punë sa është bërë për 8 vite, unë mendoj që nuk është bërë për një 20 vite punën në Tiranë. Ja futi e Tiranë. Në Tiranë e shohim shumë gjatë. Nga tymi kancerogjen që merrnim në Shar. Dikur. Para pak shumë vitesh. Para pak shumë vitesh. Kishte halte i binte Erionit këmbë. Është qartë qytetarët e din. Si si shikon ajo? Do ta rraj për zotin, ti çohet. Qoftë nga rrugët, qoftë nga shërbimet e reja që janë hapur. Ço shërbime? Qoftë nga çerdhet, kopshet, cilët ka bërë bashkia, shkollat, kopshet, çerdhet prap. Kemi një mbështetje zakonisht shumë të madhe nga qytetarët këto vjet të re. Nga vjetra. Që vinë me ne, duan të mbjellin edhe pemë. As vetë nuk i beson valla, qesh me fjalët e tua. Hilaritet në thallë. Dëgjoj ju e beson. Ajo që dua të them është që transformimi që ka pasur Tirana në këto 8 vite, çaka. Është pa diskutueshme që ç'ka. I takon në një mandat të i katër Erionit. I treti? Treti. Katër e di kjo. Sa mandate ka Erioni nuk di kjo. Tani do ta rrafë. Tani e meritonë ajo.